shkruan Artam Fuga. Turp që kemi pasur turp, të financosh sportin si politik publike me lekët e marra nga taksat e industrisë së basteve online, është si të mbështesësh virtytin me anë të vesit. Si ta them, si të mbështesësh prodhimin e filmave edukativ me gjobat që u vjen videove pornografike me fëmi. Sa më shumë video pedofilie, aq më shumë gjoba, aq më shumë filma edukativ për fëmi. Ose si kur të mbështesësh mirëmbajtjen e rrugëve me lekët e gjobave të shoferave të dehur, apo të traktorve që ecin kundravajtje në rrugë. Sa më shumë traktor në rrugë, aq më shumë gjoba, aq më shumë para për të mirëmbajtur rrugët. Babi lekët për librat dhe bibliotekën për fëmijët, ose për të blerë atyre kompjuter të lidhur në internet, i bën rrushe kumbulla në baste, dhe me ato lek fëmijën e mbetur pa kultur kur të rritet, e bëjmë tifoz futbolli. Me një fjalë si të mirëmbash një manastir me lek nga prostitucioni, e gjitha mbrapsht. Dhe dëgjojmë pastaj fjalën turp, që kemi pasur turp dhe kemi mbetur pas me zhvillimin e sportit pa baste. Turp që kemi pasur turp. Lëre kur edhe kultura do u financoka nga lekët e taksave për bastet, t'ja plasësh gazit me vaj me det. Imaginoni një film që trajton vuajtjen e një fëmije shqiptar që në shtëpi nuk ka asnjë mjet kulture, sepse buxhetin e bën babi rrushe kumbulla të financohet nga lekët e basteve. Thën këto, kuptohet që nuk ka asgjë me industrinë e basteve, madje me asnjë lloj industrie që fiton para nga veset njerëzore, edhe nga striptizmi, voyeurizmi, masturbimi a çdo gjë tjetër. Kushdo t'i harxhoj lekët e veta sipas shefit, kuptohet nëse i ka ato lek. Por turp që shteti ta adresoj specifikisht që lekët e basteve zhvillojnë sportin. Imagjinoj një portier në loj. Alo, bastet, a mo ta pres të penaltin apo jo? Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.